nderuar zotit drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, nderuar drejtues të policisë së shtetit dhe të pranishëm. Faleminderit. Faleminderit në emrin tim të qeverisë shqiptare dhe të çdo njeriu të zakonshëm këtij vendi që sot ndihet i çliruar nga hija kërcënuese e ankthit për fatin e zgjedhjeve të 30 qershorit, e cila u vërtit për muaj tërë në Shqipëri dhe hyri në shtëpit e në mendjet dhe zemrat e qytetarëve të këtij vendi, falvënies në zbatim të një plani politik antikomtar, kundër zgjedhjeve, kundër drejtësisë, kundër Shqipërisë, mund prag të vendimit për çelje negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Faleminderit për punën, mundin dhe sakrificën e forcave të policisë shtetit, të cilat mbajtën me përkushtim, dinjitet, profesionalizëm, një ngarkesë të jashtëzakonshme, fizike dhe psikologjike, në tërë këta muaj të mbrapsht. Mirënjohje dhe respekt për çdo efektiv policie që kontriboi në forcimin e profilit të një trupe policore të organizuar mirë, të përgatitur mirë dhe të gatshme për të reaguar efektivisht dhe proporcionalisht në çdo moment agresiviteti të rritur kundër shtetit dhe institucioneve. Një mirënjohje e falënderim i veçantë për 60 efektivët e lënduar gjatë tërë kohës së çmendur të protestave e të sulmeve agresive të antishtetit, të cilat u zbrapsën me vendosmëri, qëndrueshmëri dhe vetëpërmbajtje shëmbullore nga ana juaj. Më vjen posaçërisht mirë që këtu mes jush ndodhet edhe simboli i rezistencës suaj së tërë kësaj periudhe të jetë vështirë për secilin dhe secilën për jush, kolegja dhe mika juaj, dhe them me krenari, tani më dhe mika ime, Ina Nuku. Ina rapreje një goditje e qore me lënd plasëse që mund t'i kështë marë edhe jetën në kryet dëtyrës. Fatmirësisht, ajo reagoj me njëherë duke shmangur më të keqen e mundshme, por jo gjymtimin e dorës. Një vajzë zonja dhe e bukur, studente e pasionuar, me rezultate shumë të mira, punonjëse e re dhe e përkushtuar e policisë shtetit, Ina u plagos rënd, jo në përballje me krimin e rrugës, po sepse u gjend përball politikës së rrugës. Sot është dita e dur për t'i dedikuar Inës dhe për mesaj të gjitha vajzave që shërbejnë në uniformën e policisë shtetit dhe të gjithve ju që u përballet dënjësisht me agresionin e antishtetit gjatë kësaj periudhe trazimi kombëtar, një shprehje simbolike mirënjohje, duke akorduar yllin e mirënjohjes publike të kryeministrit. Dua t'ju rrëfej sot ju edhe publikut se një ndër shqetësimet e mia më të mëdha të gjithë periudhës trazuar nga politika e rrugës ka qenë impakti i saj nxitës mbi kriminalitetin,
motivus për palishmërinë, stimulus për moskokçarjen në raport me detyrimet e çdo qytetari ndaj shtetit dhe shoqërisë. Por më vjen mirë vërtet që me gjithë mbingarkesën e rëndë të imponuar nga domosdoshmëria për të garantuar protestat e për të mbrojtur institucionet e shtetit për sulmeve vandale e të rrezikshme deri për jetën e efektivëve të saj, si dhe po ashtu për të garantuar zhvillimin deri në fund të një fushate zgjedhore të ndërlikuar për shkak të grupeve të organizuara kudo për prekimin e fushatës, policia e shtetit ka arritur të bëjë mirë edhe detyrat e saj të përditshme. Në gjysmën e mbrapsht të vitit, shifrat e kriminalitetit janë mbajtur nën kontroll. Dy vrasje me dashje më shumë krahasuar me gjysmën e parë të vitit shkuar, ndër cilat tre më shumë se sa vjet janë vrasje në familje dhe një vrasje kriminale më pak se vjet. Vjedhjet me armë kanë rënë nga 8 në 5, ndërkohë që ndryshe nga vjet, që numri i viktimave të vjedhjeve me pasojë vdekjen është 3, sot këtë vit është 0. Vjedhja e dhunshme ka rënë nga 45 nga 55. Vjedhjet e banesave lokaleve po ashtu kanë shënuar rënje, ndërkohë që janë me rritje vjedhjet e automjeteve. Rënje është shënuar edhe në shpërthimet e eksplozive, natyrisht, nëse nuk llogarisim molotovët, kapsollat, e fishekzjarët, e marrëzisë antiligjore të protestave të dhunshme. Shkurt, duke marrë në konsiderat rrethanat, bilanci është i kënaqshëm. Atmosfera kritike politike e sociale, e cila ishte në favor të krimit dhe të palishmërisë së përgjithshme, nuk ka arritur të ndikojë më shumë se sa shumë pak. Faljush, shumë faleminderit gjithëve. Nuk mund them një gjë fatkeqësisht për situatën e kontrollit mbi territorin, sidomos përgjatë vijës bregdetare, ku gjatë kësaj periudhe janë vërejë shenja negative riaktivizimi të ndërtimtarisë së palishme. Po ashtu, nuk është pozitiv fakti që jo të gjitha strukturat dhe jo të gjithë punojësit e policisë e kanë përvetësuar plotësisht konceptin se ky aktivitet i palishëm është drejt për drejt objekt i punës së tyre. Përgjegjësi ligjore e drejt për drejt e policisë shtetit, ashtu si edhe veprimtaritë kriminale dhe kundravajtjet e përcaktuara si objekt i punës së saj. Kështu që ju kërkoj sot hedhjen me njëherë në veprim për të identifikuar, ndaluar dhe penalizuar çdo subjekt apo individ që ushtron aktivitet ndërtimor të palishëm, jo për muret dhe për tjegullat e shpive në fshat, po kudo në hapësirat urbane, ku cënohet prona publike, prona e tjetrit, apo çdo zonë strategjike për zhvillimin, duke filluar nga tërë via bregdetare. Është bërë një përparim i jashtëzakonshëm në marrjen nën kontroll territorit edhe në këtë aspekt, por unë dua që kjo përpjekje të përshkallëzohet në një ofensivë sistemike e planifikuar, organizuar dhe zbatuar njësoj si ofensiva shfarrosse e kanabisit. Çdo komisariat dhe çdo punonjës policie në teren duhet të ketë të qartë zonën e mbulimit me vëzhgim të këtij fenomeni dhe po njësoj si me kanabisin duhet të monitorohet për performancën përkatëse, duke liruar nga detyra apo penalizuar ligjërisht çdo që kapet në kushtet e mbylljes së syve për para këtij fenomeni. Shqipëria është shumë e vogël dhe ka humbur shumë në këto dekada për shkak të fenomenit gryes e shkatërrues të ndërtimtarisë së palishme. Kthesa pozitive e marrë vitet e fundit duhet tani të përshkohet deri në fund
dhe kjo shtys e domosdoshme për para duhet të nisë me njëherë. Në bashkëpunim me Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, që është në varësi të kësaj ministrie, si dhe me pushtetin vendor të zonave bregdetare në radhë të parë. Është me shumë rëndësi, zotë ministër, që të përparojmë më shpejt dhe konkretisht me revolucionin teknologjik në shërbim të rritjes kapaciteteve inteligjente të policisë shtetit, ashtu si kundër ka ardhur koha për të reformuar dhe strukturuar si pas standarteve e praktikave më të mira europiane mekanizmat e shërbimeve inteligjente të vendit në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar. Natyrisht, operacioni Forca e Ligjit duhet kthehet edhe në bërthamën e një shërbimi inteligjent policisë shtetit, duke u financuar dhe pajisur me burimet njerëzore adekuate për një hop të mëtejshëm cilësor në aktivitetin e tij proaktiv hetimor kundër krimit të organizuar dhe krimit ekonomik. Jam shumë i vetëdijshëm se të kërkosh më shumë nga policia e shtetit sot është një domosdoshmëri e cila duhet me patjetër të bëhet paralelisht me një mbështetje më të madhe, jo vetëm financiare e logjistike, po edhe ligjore për policinë e shtetit. Përpjekja e stërmundimshme e këtyre muajve na ka mësuar se kemi një kapacitet profesional dhe moral të admirueshëm në drejtimin e policisë së shtetit. Por se po ashtu, kemi boshllëqe të mëdha objektive në çdo aspekt, të cilat duhen mbushur sa më shpejt, nëse duam që trupa e policisë së shtetit të performojë ende shumë më mirë. Duke falendëruar publikisht për forcën e madhe të shëmbullit, drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Veliu, si dhe ekipin e drejtuesve kryesor të trupës policore të vendit, më duhet pranoj se për të bërë më shumë, ne duhet të përgjigjemi më shumë dhe më mirë nevojave tuaja. Është urgjente që ta vëmë në jetë propozimin e drejtorit përgjithshëm dhe trupës drejtuese për pensionin e parakohshëm të efektivëve, që për arsye objektive nuk mund ta ndjekin dot kërkesën bazë për rritje të efektivitetit në punë. Ulja e moshës mesatare, rritja e parametrave mesatar të dijes dhe të fizikut të punojësve të terrenit, si dhe rritja e numrit të efektivëve që mbulojnë terrenin, është një emergjencë e kahershme, që tashmë është kthyer në një urgjencë të përditshme. Nga ana tjetër, është momenti i finalizimit të procesit të ligjvënies për rritjen e paprekshmërisë së uniformës blu në kryerjen e detyrës. Me ndryshimet që do t'i bëjmë këto javë, Kodit Penal të Republikës së Shqipërisë, sulmi ndaj policit, goditja e policit, kundërshtimi i policit, prekja me dorë e policit, do të konsiderohen vepra penale të dënueshme me burg dhe jo më me gjob. Të tilla do të jenë edhe bllokimet e rrugëve dhe pengimet e punëve publike. Mjaft më me shfaqjet e tokës xhanun me trupa njerëzor në rrugët dhe në hapësirat publike të Shqipërisë. Asnjë kundërshti, sado legjitime e një grupi njerëzish, nuk mund tolerohet më si arsye për të penguar qarkullimin e të gjithë njerëzve në rrugët e vendit apo investimet publike në territorin e këtij vendi. Zoti ministër, nuk dua më vones në vënien jetë të projektit monitorimit përmes teknologjisë lartë të rrugëve të vendit dhe të rritjes së kontrollit dhe transparencës mbi drejtuesit e automjeteve, si dhe mbi origjinën dhe lishmërinë e çdo automjeti në përdorim. Automjetet e vjedhura apo të pasiguruara duhet të pamundsohen për të lëvizur lirisht në Republikën e Shqipërisë. Sistemi i gjobave duhet reformohet dhe komisionet e famshme dhe famtëqia të apelimit që janë fole korrupsioni dhe mekanizma të ndryshkur zvarritje për qytetarët duhet eliminohen përmes modernizimit teknologjik. Nga ana tjetër, është e domosdoshme që të punohet çdo ditë zotë drejtori përgjithshëm për rritjen e cilësisë së sjelljes punojësit policisë me qytetarin. Kodi etik i policisë së shtetit duhet të shpërsohet dhe të mësohet mirë nga të gjithë efektivët e trupës policore të Republikës dhe cilido
që nuk di të sillet me qytetarin, duhet largohet si i padenjë për këtë trup. Përmirësimet e bëra në këtë drejtim janë të shumta, por nuk mjaftojnë. Policët e qarkullimit dhe ata në komunitet në radhë parë duhet të jenë model mirësjellje me çdo qytetar. Kundravajtjet janë një arsye ligjore për të gjobitur kundravajtësin, por kurse si një motiv për të sjellë me të pa edukat. Konceptoni dhe vini me njëherë një jetë një plan pune për edukimin në vazhdim të punojësve të policisë, që nga trajnimet profesionale e fizike, tek mësimi i pandar i edukatës ligjore dhe asaj qytetare. Ka ardhur koha për të ripar pagat e punojësve të policisë shtetit dhe brenda mundësive të buxhetit shtetit e para rritje pagash në vijim do të jetë për policinë e shtetit. Duhet falenderoj posaçërisht këtu trupat speciale dhe drejtuesit e tyre që në këtë periudhë kaq delikate dhanë një kontribut shumë të madh dhe përballuan një volum shumë më të madh se sa kapacitetet e tyre objektive logjistike. Pagat e tyre do të rriten dhe po ashtu do të rritet mbështetja logjistike për ta. Kjo do të jetë një prioritet parësor brenda prioritetit përgjithshëm të mbështetjes tërësore të policisë shtetit. Jam i vetëdijshëm për gjendjen ende të rëndë të shumë mjediseve të policisë shtetit në territor. Drejtorie, sidomos komisariate, ku s'është vënë ende dorë që nga koha e qepës dhe ku në vend të erës shtetit vjen era e degradimit dhe shpesh kalbëzimit. Paralisht me projektin modernizues të Akademisë Policisë që po bëhet gati për financim në kuadrin e planit MAF infrastrukturor të paktit për universitetin, duhet finalizuar dhe projekti voluminos i infrastrukturës së drejtorive dhe komisariateve në nevojë për ndërhyrje. Të nderuar të pranishëm, rritja e kërkesës llogarisë ndaj vetes është parakushti për çdo rritje të re. Dhe duke kërkuar më shumë nga policia e shtetit, qeveria dhe unë personalisht do të kërkojmë edhe më shumë nga vetja në radhë parë, në funksion të mbështetjes suaj në çdo aspekt. Shqipëria e 30 qershorit shpërbleu të drejtën, jo të majtën. Dashurinë e përkushtimit ndaj vendit, jo mbledhjen e dëmtimin e vendit. Forcat e punës, e të respektit për ligjin, jo forcën e dhunës kundër ligjit. Por, larg qoftë, që të mos e kuptojmë se nuk mjafton të jesh në anën e durë të historisë dhe të ligjit për të qenë i denjë në shërbimin ndaj popullit dhe vendit tënd. Sepse pikërisht ata që shpëtuan vendin, demokracinë, shtetbërjen, janë po ata që këtë vend e duan shumë më të mirë, demokracinë e duan shumë më funksionale, shtetin e duan shumë më drejt dhe të gjitha këto i meritojnë. Prandaj, ndjesia e mirë e shpërblimit marë nga një përpjekje e përbashkët për të drejtën, për demokracinë, për lishmërinë, duhet na vlejë si energji e re për të përmirësuar në radh parë vetveten, punën tonë, raportin tonë me njeriu e zakonshëm të këtij vendi. Dhe në këtë sens, ju policia e shtetit keni vërtet shumë për të mësuar nga të meta dhe punës suaj, shumë për të korrigjuar në punën tuaj të përditshme, shumë për të bërë në marrëdhënien tuaj me qytetarin, ndërsa unë kam edhe shumë më shumë se sa ju për të mësuar, për të korrigjuar dhe për të bërë në marrëdhënie me ju dhe me të gjithë njerëzit e këtij vendi. Faleminderit shumë, me shumë respekt dhe me shumë mirënjohje. Thank you.